Dëgjoni, nuk bëhet fjalë për historinë, bëhet fjalë për infrastrukturën. A dini çfarë do të thotë logo? Logo do të thotë miliona euro të financuara nga shteti. Pra, të krijosh një parti të re është gjë tjetër, dhe të marrësh një parti 32 vjeçare, e cila ka qenë 14 vite në pushtet, e cila ka 200 zyra, ka 2000 makina, ka një staf, infrastrukturë, ka buxhet me miliona euro që financohet nga shteti, është krejt ndryshe. Pra, kush fiton logon? Ne kemi parë që zoti Berisha, ka mbledhur gjithata mbështetës të tij në stadium, ka bërë një skenografi madhështore, ka bërë një tur në përgjithë Shqipërinë dhe nuk e ka financuar nga buxheti i shtetit, nga paratë që Partia Demokratike merr nga buxheti i shtetit, por nga burimet të tjera financimi. Pra, ka mundur të siguroj paratë zoti Berisha për këtë aksion të tij? Dëgjoni, të zhvillosh aktivitete 3 muaj është ndryshe nga të zhvillosh 4 vjet. Po ta vini re, Sali Berisha këto ditë është katandisur në boroborët e qebaptoreve apo kafeve të qyteteve. Dhe po ja u them me bindje të plotë që një nga arsyet është edhe buxheti. Këtë nuk e them sepse për të thënë që Berisha nuk ka para për të mbajtur një forcë politike. Po është ndryshe kur financohet nga shteti dhe është ndryshe kur financohet nga xhepi. Tjeni të bindur që nëse Sali Berisha nuk merë do të logon e Partisë Demokratike, logo e cila shëqërohet me një logistik, infrastruktur dhe budget për katës nga shteti, Sali Berisha nuk ka asë një shpres që të kalojnë bi 25% në zjedhjet e arshme. Me një parti të re, janë bërë disa studime, i bie që një parti e re që të kryohet për të futur minimalisht 10 deputet, i duhet mbi 30 milion euro. Ky është studim financiar ekonomik për krijimin e një partie të re politike. Dhe duhet dini që betejë për logon e Partisë Demokratike do të jetë shumë e fortë. Dhe mendoj që në qoftë se kjo logon nuk do t'i takojë grupit të Berishës, në zgjedhjet e ardhshme do të jetë shumë e lehtë fitoria e socialistëve, sepse do të kemi skemën e 6 marsit. Grupi Ali Beajt, edhe sikur të marri 5%, i heq mundësinë e fitores në çdo bashki grupit të Sali Berishës dhe bën të pamundur qoftë fitoren e pjesëshme në zgjedhje, mund të fitoj 5-6 bashki Berisha diku në veri, por jo në qytetet tjera të Shqipërisë.